me shprehjet që përdor. Kaq po, di të të them. Fokusoju. Ki kujdes me shprehjet që përdor me mua, se nuk jam ato që ti je mësuar, nuk t'i pranoj unë këto. Unë sot u mësova. Unë ty nuk t'i pranoj këto, unë ty s'të pranoj njeri si qenie që je. Thjesht jap respektin që je qenie njerëzore. Ka thënë Edisa mos me të fol më. Asgjë më shumë e asgjë më pak. Jo shko jepi ti pak tru Editës, ça të bëj. Se të kapë Nikoli në gjumë, hidhju, hidhju, edhe aq do ajo, gam, gam, gam ti, gam, gam, gam ajo. Po njësoj jeni, ça t'ju them unë. Vazhdo tani dhe ki kujdes me shprehjet që përdor. Kanë me ja fut sa krahu këtij të shkretë. Sa krahu ja fusin. Se nxerrin mirë, harroje. Ky ka me dalë, si lepurush ka me dalë. Shive? Unë të dëgjoj, unë të deshifroj fjalët e tua. Fjalët e tua, kujdes. Kujdes për çfarë? Mos ki frikë, mos ki frikë. Jo, jo, padronja, ja ku me kë po flet, me padrone. Me padrone, no. Ik për ulu Rogerti. Miu, o miu. Miu. Për ulu. Për ulu ke Rogerti, po kaq ke edhe ai të poshtëron trajton si letë, ti e shko kap ndonjë copë djathë në cep, në cep murit banjos. Shko kap ndonjë copë djathë, shko. Shko, shko se ke prajmi tjetër. Ja ku po flet, po flet me padronen, po flet me padronen. Kjo është frika jote, se po flet me padronen. Më mirë poshtërohen S'ke guxim ti. S'ke guxim ti. Poshtrimin e ke në fytyrë. E ke në fytyrë poshtrimin ti. Ti e ke në fytyrë. Ti e ke në fytyrë. Ti e ke në fytyrë i dashur. Për çfarë? Për çfarë poshtrim? Për çfarë? Vetëm poshtërim. Padrona Juela. Vetëm.